partinë, ose do të lënin mos unitet, do të gjinë dhe mos unitet, edhe do të kishim probleme në zgjedhje lokale. Me gjithaj, zotri Ladrufsi, nuk është se nuk ka përqarje brenda PDK-s, e pikrisht në digën tuaj në Drenas. Flasim tani për dorëhiqjen e kryetarit të digës së PDK-s në Drenas, zotrin Sedi Hoxha. Ju keni reaguar përmes një postimi në rrjetet sociale, por na thonë ju lutem pse dha dorëhiqje zotri Hoxha? Se ka dhënë dorëhiqje zotri Hoxha, do ta pyesni zotin Hoxha, sepse unë nuk jam strukturat partisë degës, Partisë Demokratike Dega Drenas, dhe unë nuk i kam qarta krejt ato pse ka dhënë dorëhiqje. Menimi im është që dorëhiqja e Sedi Hoxhës nuk i ka bërë mirë partisë, sidomos në këtë kohë kur ne tashmë kanë mbetur pothuajse 2 muaj deri në ditën e zgjedhjes. Po pse po thoni se nuk i ka bërë mirë? Pse ka vepruar kështu zotri Hoxha nëse do e lente në pozitë të keqe Degën e Drenasit? Po, një lideri cili u zgjedh para 2 vitesh udhëheqësi Degës, nuk do të duhet merr vendime vetëm 2 muaj para zgjedhjeve, pra nuk i bën mirë as atij, po as Degës Partisë Demokratike, as Partisë Demokratike në përgjithësi një dorëheqje. Dhe unë për ata kam thënë se nuk i ka bën mirë. Qartë. Zoti Hoxha, faktikisht në letrën e dorëheqjes, ka thënë se PDK në qendër e ka injoruar dhe e ka neglizhuar situatën e krijuar në Drenas, duke mos e trajtuar me seriozitetin që e meriton. Për çfarë neglizhence bëhet fjalë këtu, zotri Ladrufsi? E nderuar, unë e përpuroj me 10 herë ta shpjegoj. Unë nuk jam në asnjë strukturë të Degës Partisë Demokratike, dhe nuk mund të flasë për neglizhencën apo jo të qendrës lidhur me ato drejt Degës se çka e kanë neglizhuar Degën. Unë i di domthonë disa mos pajtime, i di disa reagime, e kam thonë shumë herë dhe e thonë prapë që struktura caktume ose pjesë të kryesimit Partisë Demokratike Dega Drenas asun ka përkrohë në 2016-ën, kur ftoi ish kryetari Partisë Demokratike zoti Veseli, as në 2017-ën e as sot. Arsyet dihen tashmë, por nuk është problemi se nuk lidhet me mua dhe nuk do të lidhet me mua dorëheqja e zotit Hoxhaj. E qartë, por ju gjithashtu keni bërë një postim në rrjetin tuaj social, për atë arsye, për një publik të gjerë, ishte faktikisht e mirë që të kemi një sqarim edhe një mendim tuaj për këtë rast, zotit Ladrufsi. E në këtë rast, atëherë shtohet pyetja, çfarë raport e keni ju me zotrin Hoxha? Unë i kam pas, i kam, dhe besoj që do të kem raportet e mira. Pra, unë kam qenë ai, i cili e kam shtet, e kam përkrah, e kam dëmu, zotin Hoxha të vijë në krye të Partisë Demokratike Dega Drenas. Atar, asnjë mesazh nuk keni për zotrin Hoxha në këtë rast, kur ai faktikisht dha dorëheqje? Unë e kam dhënë mesazhin tim, është publik dhe mund ta shihni, jo vetëm se e kam dhënë në 10 media në Kosovë, po mund të hyni në faqen time dhe ta shihni, mesazhi im është i qartë, i saktë dhe shumë i drejtë. Qartë. Qartë, atëherë zotri Ladrufsi, po kalojmë te